Manga. Pështë të them. Pas kënër një jetë nga qëllë, pas kënër në firma VIP. Hajde! O, Valer, që keme Elson, le Elson, mos va prek Elson. Ej. Kom zot hajt pa hajt. Do të kapi kajnë një kjo Stacionë. Të cirin, pastaj të sëndit të jam ta. Në dhe hajtë e përqë për ti. Më dhëmë zemë. Po kokë rylli. Edhe thonë pastaj që nuk bi njëjet. Unë besoj që bi e njëjet të ferma. Edhe unë besoj. Karlon shumë e këtë. Anë e ofë të negu. Nga njerësit në qumë. Ja, do pësidojmë njësër, asë gjumë. Këtë të themi, janë Lesolit e Valeriate. Ti e ke majtë, e ke... Gjashtu këtu, e tu e trukur këtë jemi njëtë, na nuk jemi njëtë, më falë. Se do në me barëzu me të të sura, jemi të... E më kërë është që vinë të gjithë për mua, dhe thomë këtë gjithë nga fërë. Është shumë qesharak, ka problem. Po unë vetëm buzë qesh. E bukur është se unë nuk kam shkuar tek asnjëri të them. Se ne jemi njëri. Okej. Okay. Yeah, that's good. Of course, jemi njëri. I qonë isha për qefin tim me Gjiljetën në Albanë më njashtë. Dhe kjo jarë dhe tha mund të bizodojmë pak. Më mëri më njënë për atë problemin që. Ashtu. Dhe e njësë të gjoja për të më sjaruar. Dhe në fund, okay. Jo, susun, u përfundoj vetë. Mori, mori zjarë. Ishte përgjigjarë, si pas në rëstime, me qëtësi. Këj vazhdojnë të se ka dhe tokin e lartë, të zërë, kur fletë. Edhe, kodë varë, kodë varë, kodë. Erdhe të zjarë, të gratë. Të prajme që më kështë të zonë kërta me ju. Jo, po se ishim aty, jo, po se më thashtë të të. Pse kjo gjëja ka dalë në prime? Po, ti e më i dole. Unë nuk të qëja s'gjë. E po, edhe unë, po këto ma ka pivish, fatë njërësisht. Se, e për mua edhe e këpër e së shkullë. Ta. Mejse. Ka problem. Dhe kjo erdi të s'gjarë në vizohë të me mua. Gjasme. Ndërko që, në tash, nuk kam dhe mund të hargjë minuta televizive me ty, sepse e kuptova që a i do të kapte një dialog dhe minuta televizive me mu. Ndërko që mu këthi, e kape prajmin, dhe të thesë, unë kam nevoj të kape prajmin. E kape prajmin, kote. U kap me pjesën që se që thanë që... E kam kap thuj me lepojt. Kapita. Fantastiko është kemë cërë për, është të qëdi qërë. Pa, nga ma që ma afer, që në? Dhe pasaj, se që ta shumë në moment, i ta shumë shumë më letë i qëtë se, po e ashtu shumë, këshu i ta shumë, unë këtu më lërë të qëtë i ta shumë, e ja, tha sepse, a, ja. Jo, tha se unë për i thoi arenisit, kjo është shkreta, qarë s'po bën këtu, e pa i ta shumë, në ratë për unë si jam e shkreta, i ta shumë, se jam për bukurit e zotin, më kam për përëndia, i ta shumë, në të gjitha senset. Dhe i thashtë të thua, është i për mua kjo është kreta, ankena.
para kamerave. Pastaj thash, po, kjo është Greta, çfarë s'po bën? Po tha se ti tha çfarë s'po bën, në ç'kuptimi thash. Po jo tha sa me gomarin sa me. I thash unë për çka kam ardhur këtu. Ti për çka dal? Tha për të bashkëtuar, pse i thash pa kamerë dhe pa mikrofona, kshu do bashkëtoje ti? 16 veta këtu. Jo tha se di për ju, po unë jam me vetja. Jo i thash po flas për mua, po flas për 16 veta. Nëse s'do kishe qenë këtu kamerë dhe mikrofona, ne kështu do kishim bashkëtuar. Jo. No. Ma no no no. Apo jo. Në vërtet. Ashtu dhe. Kështu që i thash, okej, që ne po bashkëpunojmë, po ne jemi në punë këtu, sepse kemi kamera, kemi mikrofona, është një produksion, dhe po punohet për një spektakl të madh, ku të gjithë okej po bashkëtojnë dhe po tregojnë veten tonë dhe është një reality. Por e jemi në punë, është një punë. Zishë që asë kush në gjashtë, zishë shku asë kush me që bajkat. Unë së përshku. Do t'i bindemi disa regullave. A kupton? Shpun, në sensin e mirë të fjallës, jo të keqë, dhe jo betëm i thash, por është një punë, sepse, se cilin nga ne, po i jep, fansave të vetë, se cilin nga ne, i thash, ka, atje jashtë, për shumë, dikush ka idhull filanin apo filanin, dhe, a i filani apo filanin, po i jep, fansave të ti, një spektakl, qdo ditë, po ngrihet do bën, i thash, sepse unë, në qofse nuk do isha në punë, e di çdo boja këtu, se pak unë atë ditë do kisha fjetur gjumë, po gjumë nuk do isha ngritur njërë nga privati. Do isha dukur fare. Po i thash, nuk mund të mos duket, asun as njëri, duhet të jemi aty, sepse e do puna. Dhe të mos dua unë, e pesi ishtë në kontratë, kur erdi regulloria ja gajt, qarë thoshte, nuk mund të frini gjatë të ditës. Pse? Se tha e ndomatet? Jo, sepse ne jemi personajet e fermës dhe duhet të jemi aty. Pra ta. Kush atje, duhet të jemi në loj, poshtë kamerave, të jemi të dukshëm, të jemi duke bërë gjëra. Dhe këto po kërkoja të shpjegoja. Kur i thash, ne i këtu jemi në punë. Si janë jetë reale, jemi në punë. A, thë ti pa bak e show, e ktheu plakën si shdesht, dhe kur filloj të kthejmë të plakën, se ti për show, e ka pe prajmë, ti që nga vetëm në punë, që nga vetëm në show, e ka pe prajmë në, dhe me thënë, rëshkiti, me një tendencë idiotë, komplet. I thash të gjoj, i thash, që e një, i thash unë ti përbën fluturime pindarike, tha kush është kjo, i thash unë pindari ishte një oratori ma dhe latin, në rëmën e lasht, i thash që e paguanin, po i thash kishte kualitete, jo si të tuat, i thash, a i din dhe da bën të mje, e paguanin, thash që ta niste diskutimin me një argument, në some point, dhe në një stil të papar, të bilte një kompetitër po natyrë shumë, dhe u tonë të popullin, i thash po ti s'po tonë të mua, i thash se e bën shumë keq këtë fluturim pindarik, dhe nuk ma. Dhe nuk më utonë do të mua se jam shumë e zgjuar. Nuk kam koma për ty televizive, në atë me mirë, për i këtë qëtë sonë, ka që kjo ishte. Da i njëri dhe patë, pashdoj atë që të gjuar. E kuptonë kush po përnë shohën dhe kush po shfrydzonë figurën time? Eko, po në shpje kuptonë se nuk jam budalejnë. Se kush ka nevoj të bëshohë, kush ka nevoj të bëllëcët, dhe kush nuk ka nevoj. Dhe po bënë realisht punën dhe jetën. Jetën dhe punën. Sepse mund të flëmë gjumë gjithë ditën. Po gjithë ditën, ha? Që ditën? Se unë një ditë, po për kokë time, mund të rritë dhe ditë, po i kocë kërë jam së mërë mëj. Vdi që atërin krevë të pushoj. Kam qef të rritë të pushim për shumë. Nuk ma lejon sedra. Mund të i themë produksionit. Ja e zëmë, shkoj në plevic dhe themë, më dhëmë koka, jam së mërë, më dhëmë barku. Do rishtë rishë gjithë ditën. Se që më prishim mua, e në calinë një ditë televizit, se së duhe, kam 8 vjetë zanë televizor, prasë në mua, se së duhe një ditë të në për kamerë, e zëmë, kuptonë? Pa, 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 pa. Usë jam e jetur për atë punë, se dilja, po të ishte për atë punë. Fri, edhe që kësoesh, oh, e disa qef kam të fle, kemi kaluar gjithë të ditë dje, kam këtiri me Albanën, dhe ka qefi nga adrenalinë, dhe me thënë nga më prishu ritme, jemi me nga 4-5 gjumë, nëse kuptojmë dhe nga më banë një shtys, sot u këput, vetëm kur kam dëgjuar zërin dhe tha Elca në, si quhet kjo? Në living. Të betohem, isha kaq në gjumë, sa nuk po kuptoja, thash, me thash, qarë po ndosh dhe thash, Elca në living, dhe apasur dhe thash, s'kam qenë fare tu. S'kam qenë, edhe unë, një thash dhe sot, më thirri dhe i thash, ku jam? Ku treqin jam edhe unë. Dhe më kryta dhe thash, living, living, nuk e kuptoja qarë që living, dhe në living, dhe pas të e përmonda, që atje, kupton, kam fjallën, jemi të lorë, po jemi atje, sul peco, kap gomar, kap pandej, bëj këtej, bëj në një gjë, merë djel, diskuto, bizedo, bëj një gjë, okej, një moment relaxi, po të kam fjallën, jemi,
Me qarkullim, si do e bësh të spektakl, si për çana kanë thirrur, si do bëhet është fundamentalmente, është një spektakl, e kupton. Kaq. Dhe? Unë nuk e kam qejë vetëm kjo pjesë që...